Dy kryerët e grupeve ku vendore të opozitës, Edmond Spahu dhe Petrit Vasili, shkuan në seans me një kërkesë të vetme. Rezultati është manipuluar, një prej deputetëve të opozitës pa qenë prezent në sallë, rezulton të ketë votuar pro ligjit për shëmbjen e teatrit. Është standard shumë i ulët që u verifikuam në fundsalën e parlamentit, ku vota u tjetërsua në mënyrën më të turpshme që mundet. Ne si opozitë nuk do të marrim pjesë në seancën e sotme. Por kjo kërkesë është hedhur poshtë nga Gramoz Ruçi, i cili pas mbledhjes së sekretariatit të kuvendit e konsideroi të rregullt votimin për ligjin që parashikon shembjen e teatrit kombëtar, por Taulan Balla ka bërë publike ngatërresën që është bërë gjatë votimit. Për transparencë të opinionit publik, deputetit pavarur Robert Bitri, në vendin që ai voton, i është vënë kartë e një deputeti tjetër dhe sigurisht që kamerat apo shërbimet e kuvendit le ta hetojnë. Kaq ka mjaftuar që deputetët e LSI-s të nisin sulmet ndaj ish kolegut të tyre në parti, Robert Bitri, i cili në fakt ka zgjedhur që të hesht në këtë situatë. Ndërkohë shumica socialiste vendosi të shtyjë me një javë hedhjen në votim të projekt ligjit për magjistrantët, në mungesë të 84 votave në kuvend. Shumica i hap derën opozitës dhe i bën thirrje të votojë këtë ligj. Sot zyrtarisht në emër të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, dua t'i bëj edhe një herë thirrje kolegëve deputet në radhë parë të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët e kanë votuar këtë projekt ligj. Por nuk nguroj t'i bëj thirrje çdo deputetit Partisë Demokratike,